Këto fjalë janë për ty, nëna ime. Më ka marrë malli të t'i puth duart që më rritën plot dashuri, sakrifica dhe mundime. Nëna ime e shtrenjtë. Dëshiroj të t'i puth duart që ishin të parat që më mbajtën kur unë rrëzohesha. Nëna ime. Dëshiroj të t'i puth duart që ledhatuan kur unë kisha nevojë, ah, nëna ime. Sa do doja të t'i puthja ato duart që më gatuanin ushqime, sa herë që unë kisha nevojë, kur unë bëhesha pis. Ishin duart e tua të arta që më lanin, nëna ime. Sa më shumë që të lodhja, ti, aq më shumë më dhuroje dashuri, nëna ime e shtrenjtë. Nuk gjej dot më një person të dytë si ti, sa shumë do doja të ishe me mua, sepse nuk ta kuptova vlerën kur ti ishe pranë meje, më mungon shumë. Do të jepja gjithë pasurinë që posedoj, vetëm për përqafimin tënd të ngrohtë, vëlla dhe motër. Vlerësoni prindërit, sepse në këtë botë askush nuk jeton përgjithmonë. Të gjithë jemi udhëtarë dhe do të largohemi.